Mbrëmjen e 24 marsit të vitit 1999, NATO nisi fushatën 78 ditore të bombardimeve kundër caqeve ushtarake në ish Jugosllavi, duke I dhënë fund luftës në Kosovë. Sulmet ajrore u ndërpren më 10 qershor me miratimin e rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Pesë vendet e përhershme anëtare ranë dakord që në Kosovë të vendosej një administratë e Kombeve të Bashkuara, UNMIK, e cila administronte fazën tranzitore deri në ngritjen e institucioneve vendore dhe zgjidhjen e përhershme të statusit të Kosovës. 23 vjet më pas, Kuvendi I Kosovës është mbledhur në një seancë solemne për të përkujtuar ngjarjet që do të çonin vendin drejt pavarësisë. Përmes një video mesazhi, generali amerikan Wesley Clark, atë kohë komandant I përgjithshëm I forcave evropiane të NATO-s, deklaroi se alianca bëri gjën e duhur për popullin e Kosovës. It's given hope and light around the world. Jam posaçërisht shumë krenar për të gjithë ju në Kosovë, për demokratizimin që keni bërë, për zhvillimin ekonomik sfidues që keni ndërmarrë dhe jam veçanërisht mirënjohës për miqësinë e jashtëzakonshme që keni treguar ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kryeministri Albin Kurti u shpreh se lufta në Ukrainë, por I konfirmon se ndërhyrja e NATO-s në Kosovë ishte e drejtë. 23 vjet pas ndërhyrjes, rreth 4000 trupa të KFOR-it janë vendosur në pjesë të ndryshme të Kosovës. Me mision paqëruajtës.